Mirdita, sot do bëj një tavë me speca të mbushura me oriz dhe me perime. Këtu kam 6 speca, 6 patate, qep 5 me 6 qep të vogla, të grira në blender, të grira të coptuara. Jo shumë të grira, pak të coptuara. Di karrota, prap të coptuara në blender, di kunguj të njom, të grirë holl, 3 thelpa hudrave, di knor të zarzavateve, majdanoz, dhjoz, ose nenegjik që i themi në 2 emra në Shqipëri, selc domate, piper dhe krip. Këto janë që unë përdor tek të mbushurat. Tash do kthehemi, po mrapsh më keni mësuar se keni kaq kohë që më shikoni, do kthehemi te sova, që të fillojmë me radhë duke hedhur zarzavatet. Filloj me skuqjen e qepës. Kam hedhur vaj në ullirit. Po e unë që të sobën, po e qëjtet. Që mos të digjet qepa vetëm sa të vishket. Sa të tretet pak qepa, të ma ngjyrë. Shtoj pak kripën të qepa. Hedh më shumë perime, për të mos përdor mishin e grirë. Se kaj e bëjnë dhe me mish të grirë, e mirë del dhe me mish të grirë, po për të hikur mishit, të mos ta përdorim shumë, dhe prandaj e bë me shumë perime, po dhe kështu më dalin shumë të mira me perime. Shtoj prap vaj ullirin, shik se don akoma, në? Sa të mblidhe dhe pak qepa. Shtoj karotat, e grira holl. I vë pak a pak, unë e lë qepën pak me karotën, se këto janë më të forta qepa me karotën. Hedhe kungullin e grirë, holl, di kunguj të vegjël, nuk janë të mëdhenj. I shtoj pak vaj prap dhe i lë të zbudhin. Komplet perimet i kam hedhur brenda sa të zbuten pak. I vë kapakun dhe i lë e 2-3 minuta. Mas 3-4 minutave, këto janë mbledhe, kanë thithë gjithë ujtin e vetë, kanë lëshuar perimet.
Shtoj hudrat. Tre me 4-5 pa hudrave. Dhe knorin të prerë holme, që është për zazavate. Shtoj djozme, erzat. Shtoj majdanozi. Shtoj orizin, e kam të larë, të kulluar lëngu. Shtoj dhe sartën e domates. Harç vetë nga tepëroj, nuk vetë e dëmë se hedhen në përmes tepsisë, në mes patateve. Tash i kontrolloj kripën me që i hodha dhe knoret, se ato kanë kripë vetë, do e kontrolloj për kripën sa e kanë. Shtoj shumë pak kripë. I hedh pak ujë, të zihet, baluar ujti. Tash do kaloj nga krahu tjetër që të bëhet mbushje e specave. Filloj me mbushjen e specave, para se filloj mbushjen, në fund hedh piperin e zi. Piper hedh mirë. I jep shije shumë piperi. E kaloj qej. E përzije prap harçin, të shkoj piperi gjithandeja. Dhe kështu filloj me mbushjen. Specat i kam mbushur, nuk e kam mbushur plot tepsin me speca, e kam lënë çik vend bosh për të vërë patatet. Dhe kështu vë dhe patatet i kam pas në ujë që të mos nxihen, me 5-6 kokra patate, 6 kokra kam këtu. Tash ju hedh harçin patave për vete. E ndaj harçin kështu.
Shtoj pak krip të patatet. Kripën e kontrolloj, këtu kam bërë çik salcë domate pra, që t'u hedh patateve për mi vete. Shtoj pak prap perin e zi këtu te patatet. Specat janë gati, është tava gati komplet, po i hedh ujë të nxehtë përsipër. Nuk i hedh shumë, sepse kjo është ka pak mbi vete dhe bëhet me avullin e vet. Po i shtoj dhe vaj. Me që s'kan mish, ju hedh vaj shumë. I vë kapakun për i veti dhe fut në fushë. Soba është 170 gradë me ajër të ngrohtë. Do i shikojmë përpjekjen për 3 qerekore. Mbas një ore, tash po e shoh tavën. Tava me speca. Shikoj pataten, në qoftë që është bërë patatja, nuk diskutohet që tjera. Është bërë patatja, është bërë shumë mirë, është shtret. Tava me speca është e gatshme. Mund ta shijoni me një sallat me domate, me sallat jeshile, me gjithçka që ju doni. Ju faleminderit për shikimin, ju uroj një ditë të mbarë. Është e gatshme për ta shijuar.